inteligența artificiale, për mendimin tim, është krijuar si studim antropologjik për të parë studimin e sjelljes njerëzore. Marrim rastin më thjesht, çfarë kërkojnë më shumë njerëzit tek ChatGPT-ja? Kërkojnë produkte kozmetike, produkte për argëtim seksual, produkte për të ngrënë, produkte fantazi. I shërben më shumë e-commerce. I shërben më shumë për të njohur tendencën e njerëzve se ku duhet shkojnë për blerë, për të shpenzuar. Jo vetëm për të blerë, po ku e kanë mendjen? Që ta shfaqin më shumë. Studiojnë për shembull Albania, Shqipërinë. Po. Ku kërkojnë më shumë shqiptarët? XG. Pra, thithin të dhëna më. Thithin të dhëna është mbajtë database. Database. Pse u bën telefonat me touch screen? Me preke. Me hapi me gisht. Gjë më e thjeshtë është për të marrë shenjat e gishtave të gjithë njerëzve të kenë aksesueshëm. M'ke dal fiksë një temë ndos shumë herë pa e kërkuar, pa e bërë search. Thjeshtë bisedë me ty tani, telefoni është këtu. Siç është rasti tani, telefoni është këtu. Dhe bëj një bisedë për ty që më intereson një kompjuter i caktuar. Po, edhe ti pa e kërku pa del. Në pak minuta më shfaqet në faqe ndryshme në Instagram, Facebook, më shfaqen formë promovuese. Kjo që do të them do të duket çudi, ndoshta edhe disa njerëz e dinë, por disa device ose pajisjet tona elektronike, edhe duke qenë të fikura ose duke mos qenë në rrym, kanë tendencën dhe aftësinë të regjistrojnë dhe të përgjojnë. Nuk është se në termin eksaktësisht asë njëri nuk e di, qofse na përgjojnë kompanit apo shërbimit inteligjente të tjera, sepse asë njëri nuk ka info zyrtare, por mendoj që në qarqet e telefonave, në pjesët e tyre si që janë procesori, mikroprocesori, shumë gjëra tjera me radhë, ka device, pajisje, dvogla, që thithin infot që ne mund të flasim. Dhe kjo është teknologji e vjetër që ke GSM-ja. Basi telefonat GSM 96 që ti fike, a e regjistron të 8 pra, deri në 20 sekonda mbas mbas. A është vërtet se kam dëgjuar një shembull tjetër që edhe telefonatat kur flasim ne, pasi mbyllet telefonata prapë vazhdon varet nga sistemi. Në sistemi. Unë nuk bëj çudi që edhe Smart TV-t të të regjistrojnë. Absolutisht, po kanë një chip mrena që mund të kenë. Po kush i mbledh ato informacione? Ata që kanë interes për të kontrolluar globin, pra. Çfarë po na kontrollojnë gjithandaj? Absolutisht po kontrollojnë, absolutisht po kontrollojnë. Do të thonë ne nuk kemi pavarësi të. Do të nxjerrin thonjza jo sekret, po disa njerëz mund ta dinë. Vesh mos i nxjerr gjitha sot se do të kemi edhe disa njerëz mund ta dinë që Qeveria shqiptare, ndoshta kryeministria ka marrë akses të plot nga Meta, jo nga Meta, po nga Zuckerberg, nga Ilir Meta. Jo nga s'ka shanse. Po nga që të ketë full access në WhatsApp. Kështu që njerëz, kujdes në bisedat që bëni në WhatsApp.